Receta e 5 dieta keni me ushkri, si gjitha të djel edhe sot. Kemi të preferuarat e mia pasta, i kemi taliatelit, popullor që në gjuhën tonë njoftura si jufkat, i kemi fresh nga rana, vetëm 2 minuta zirje. Nuk do t'i zijem, sepse thash 2 minuta, do të shkojmë me tunën. Shikues, kemi tuna nga Rita, Rita Mare nga Cosmonte Foods, kemi rukollën, kemi gjalpën më të mirë në van, golf butter, dhe kemi limonin. Mendoni ndërsa që me rukollën do të bëjmë salat, por jo. Tuna, gjalpa, limoni, levoria e limonit, rukolla, krejt do të zhyten këtu në fërtere, bashk me gjalpën e pastaj bashk me to edhe jufkat tona. Kështu që like, follow, subscribe, shia anës në YouTube, Instagram dhe Facebook. Me njerë po fillojmë me gjalpën. Ja, pra shikohet, gjalpa përna shkrihet, ujën po thuaj se kemi gati për taliateli tona. Me njëherë do të shkojmë që t'i hapim tuna tona. Do të përdorim 2 tuna, që t'kemi më shumë mish e më pak pasta. Do të presim deri sa gjalpa jo vetëm të shkrihet, por deri sa ta merë edhe në gjyrën kafe të hapur, e cila jep ende më shumë shije drekëson. Edhe gjalpa leqen a shkri, po dhe ka marrë një gjyrë kafe, cila edhe aroma po vjen këto momente në komend. Do të vendosim hudër pluhur. Unë me hudër pluhur ju me të freskët, dhe kemi ca fara piperit të kuq djeks. Sepse e pyta auritën e tash a han djeks, ta povëlla. Tash pati bu super djeks, ta se lo. Po e përzijem mirë. Wow, që fara arome, shikues. Dhe me një herë do t'a vendosim tunën, shikues. Ja. Dhe tani, mirë e mirë, po e përzijem ja tunën. Dhe është momentin, këto momente. Këto momente, sikur është momenti që ta përdorim nga limoni levorën e limonit, e cila jep shumë shije, dhe langun e limonit. Dhe mjafton shikues pra levorja e limonit. Tani, limonin do ta prejmë. Dhe do ta përdorim edhe langun e limonit. Për 250 gram pasta që të pregatitim, mjafton vetëm langu i limonit nga gjysa e limonit. Qofse jeni më shumë, përdorini të tëre. Shikues tuna për afërsisht e kemi gati, po e marrim edhe rukollën, na ka ngelë edhe rukolla, thash që nuk do të bëjmë sallat, por edhe rukolla është ajo që do të jep shumë shije pastave tona. Ja, mjafton. Ja, pra shikues, punën e kemi gati, krejt për fund, pa krip edhe piper të zi. Ja, kojmë pa krip dhe piper të zi, që jetë shumë shije. Okay. Tashmë edhe ujin a ka vlu, jemi gati për pasta tona, taliatelit të freskta nga Italia, drejt në Kosovë, vetëm për neve. Ja. Qeveta janë të buta, ja, kemi me vez, janë shumë të mira, ja. Dhe minuta dhe dreka jonë është gati. Mamma mia! A, Vita? Me si po pres! Okej. Okay. Thank you.
Tani shikoj se të përdorim vetëm pak nga uji pasta me as, sepse pasta që nga mielli, dhe mielli kur futet në ujë, uji na trashet, dhe kjo na ndihmon që të kemi pasta pak më të langshme. Pjatën e kemi gati. Edhe qëto një 2-3 gjethe sa për dekor, se më rana edhe ki rukola. Po, po, po shihet. Edhe ty të bëftë të mira. Faleminderit. Edhe të shohen që a kemi bo. Kanali me shporejtën. Pas më për qire. Të lutë ma. Kombinimi i limonit edhe i specit djeks edhe aroma rukollës, tuna është tuna, nuk kemi qka e diskutojmë. Do të thot është me vdek të hongër. O zot, unë nuk di që shoparaj sa ndryshe.